Po, është vërtet që në shumë të në rasteve print nuk janë të të thirë ndere në atë masë profesionale për me bo një utheqe të menageriale të tilë. Mirë po, fatmirësisht, jeta ime ka kalu në për disa fazat të cilat edhe ndoshta edhe pa dashje të kam pregadit për një jetë tilë, me thonë, një farë mënyre. Do me thonë, prej të jenise me emisioni, me prej moshës 16 vjeqare, unë e mjëna me muzikë, kemi, do me thonë, dua o rritë me muzikë në shpi, me një farë frymet njëjtë të punës. Tona pjesa e marketingut edhe e advertising, pjesa e shkollimit në gazetari edhe në komunikim masiv, etjer, etjer, do me thonë të pregadit një farë mënyre, jetat të pregadit një farë mënyre për një diçka të cilën ti veç je i para përzgjedhun për me bo një punë. Kur e pa sinjalin e parë që dua do t'jetë nesër një yll? Kur, cili ka qenë momenti që tha, stop, unë duhet mu marë seriosisht ta shëtutje me duan? Po, apo ka si, qenë... Si, në që fëse më pytë si prind? Po si prind, si, dhe tani profesionalisht e ke ditë që duhesh mu marë me. Po në që fëse është pytja si prind, atere se cili prind e ka për fëmijën e vetë me ndonë që është fëmija maj mirë. Po. Edhe me mas shumë ti talent, edhe me mas shumë ti inteligencë, edhe me qapodione. Edhe kur nuk e merë atë talentin i cili shfaqet si 5 vjeqar, si 6 vjeqar, nuk e merë shumë seriosisht. Mirë, po kur fillojnë sendet mu bo serioze, atëre ti kthehesh në retrospektive dhe thush, hej, ka dole, po kjo me 5 vjetë ka knu krejt një musical e ka ditë për mençë, penzojmë. Edhe në ato kohën ati e diqysh e regjistron atë talentin po me një disa vjetë vënesë. Mirë po, kur pasioni duhet ka qenë aq i madhë për me bo muzikë, për mu marë me muzikë, që ka qenë e pashmangshme për mu edhe për krejt familjen, për anesën edhe mbështetjen familjare me u drejtu ka dua edhe punës saj. Do me thonë, ajo e ka një energji të hatashme për me të shtime punu, edhe ma shumë se që dënë ti.